Atëherë mes të ndëruar, përshëndetje, mirë se keni ardhur, zonja dhe zotrin. Faleminderit, është shumë kënaqësi të jem sot në mesin tuaj. Për dy arsye, e para se Arianitin e kam një mik që cilën e çmoj shumë dhe i kam pa shumë hajën gjatë punës time si gazetar. Edhe e dyta është se unë edhe vi për kësaj anë, pra unë jam i Zhegrës edhe gjithmonë i mirë se cilën pjesë afër Gjilanit që vi. Fillimisht shfrytëzoj rastin me uru muaj në shenjtë të Ramazanit, shpresoj që keni pas një azhrim pletë dhe pranon krejt lutjet. Për ndryshe, filloj me muajin e Ramazanit sepse shumë njerëz kanë dëshirë me ditë të përtejmen. Jashtë asaj që na mund ta prekim, asaj që ne informohemi, edhe asaj të cilën ne e shohim. Po e përtejmja sikur në aspektin fetar, të cilën nuk po prek fare, ekziston edhe në botën reale. Edhe atë të përtejmen, po e them në thonjza, gjithmonë në kuadër të informacionit, unë jem njoftuar gjithmonë të kërku ato me Arianitin. Edhe me mburi u them se Arianit Slavniku gjatë vitit që lan pas është personazhi më i klikuar si personazh po foli sa i përket intervistave të lamis themi ashtu apo të drejtimit që ai e studion më shumë se ne. Kjo kjo është Arianiti që një një senzacion i cili ja zuri shumë kujt në media rrugën, edhe kjo vret edhe në reagimet, edhe në klikimet, edhe në format se si të tjerët i qasën, por çfarë bëri ai arritit vetëm, arriti që pjesës mediatike edhe opinionit shqiptar t'i ashtroj edhe një pse më shumë nga një kënd krejt tjetër, nga një kënd ku jo gjithmonë e keqja është e keqe dhe e mira është e mirë, dhe jo gjithçka është bardhë dhe ze, kemi të këqe edhe të ze. Edhe pikërisht në këtë formë kam arrit me njofta Arianitin edhe me e çmu shumë, por me kërkesën e Arianitit edhe normalisht me kënaqësinë tam kam dëshirë më lexu edhe një pjesë çfarë thot ChatGPT për Arianitin. ChatGPT sot definitivisht është një prej sorseve kryesore nëse flasim për persona, sepse të gjitha publikimet që i thot një person dalin ChatGPT. Pra, Arianit Slavniku është personazh publik nga Gjilani i Republikës Kosovës. Ai filloi arsimin fillor në Gjilan dhe vitet e fundit e kreu në Metman të Gjermanisë në vitin 93. U kthye në Kosovë për ta ndjekur shkollimin e mesëm ekonomik, duke diplomuar në vitin 95. Gjatë luftës ishte në Holand, ku angazhua si asistent social në kampin e refugjatëve në Arnhem deri në vitin 2001. Ai studioi në letërsi gjermane në Universitetin e Prishtinës dhe më vonë edhe studimet e integruara evropiane në Prishtinë, ku mori diplomën bachelor në 2012, ndërsa titullin master në 2015 e mori në pranë Universitetit CF në Nice të Francës. U aktivizua në politikë, normalisht, në vitin 2009. Ajo udhëhoqi degën e Partisë së Drejtësisë në Gjilan dhe kandidoi për kryetar komune. Ka shërbyer në Kuvendin Komunal duke punuar në projekte të ndryshme. Gjithashtu inicoi edhe themelimin e Komitetit për Bashkëpunim ndërkufitar, në fakt rajonal, në mes të komunës së Gjilanit, Kumanovës dhe Preshevës. Luajti rol në hartimin e planit kombëtar të Kosovës për integrim evropian Kosova 2020, të iniciuar nga presidentja e asaj kohë zonja Tifeteja Jaga. Slavniku është intervistues dhe komentues televiziv në Kosovë dhe në Shqipëri. Ai shpesh diskuton gjeopolitikën dhe çështjet sociale. Intervistat e tij ndezin debate veçanërisht për temat që lidhen me SBA, NATO-n dhe lindjen e mesme e gjithashtu politikën në Ballkan. Pra, ai është i pasionuar edhe pas mjedisit, një gjë që e çmoj shumë, ndërsa një gjë që ai argumentoi këtu është se disa herë pas intervistave me Arianit Slavnikun, na është dashur të japim përgjigje edhe këtyre këto Kosovë, kështu që impakti ka qenë i tillë. Besoj që kjo është pjesa hyrëse, shpresoj që nuk ju kena bezdisur në pjesën hyrëse, po unë jam jashtëzakonisht kurioz me kuptu se çka do të ketë në brendin e këtij libri që është i veçantë në llojin e vet dhe në llojin e publikimeve që i bëjmë në Kosovë. Arianit, shfrytëzoj rastin si i pari me të falenderuar që na ka sjell edhe një dritare, edhe një kan tjetër të asaj që të gjithë mendojmë se e dim, por dyshojmë në vërtetësinë e saj.
Kron faleminderit shumë. Përshëndetje për të gjithë. Sot është një ditë e madhe për mu, përveç ditëlindjes së Bunelës që i ka mbush 11 vjet sot, me 17 mars, është prezenca e juj që për mu është madhështore. Më besoni që unë debateve nuk i pritoj fare, e aq më pak aty në televizive, dhe shtjellimin e temave dhe interpretimin e një mendimi. Po këtu jam në një dimension krejt tjetër, kështu që po i falenderoj të gjithë nga veç e veç duke u nis nga Hoxha Hakimi deri tek profesori Gjabiri nga Vushtria, por me një përshëndetje të posaçme që e kom sot të nderin me pas në krah të djathtë është doktor Ekremi. Doktor Ekremi i cili ka ardhur nga Belgjika, Enkas, për botimin e këtij libri që më ka respektu shumë. Unë falenderoj edhe deputetët edhe ish deputetët këtu duke u nis nga ish kryetari Baca Ismail, Doti Murat Hoxha, i cili sapo erdhi, Doti Eman Rahmanin, dhe ish kryetarin e komunës Qemal Mustafën, dhe shumë profesorë dhe të respektuar e të nderuar të pranishëm këtu. Për eventin në fjalë dhe librin në fjalë, unë po du pak mjanis me sportivitet nëse më lejoni, por me i mdhon pak vetit zemër se vërtet po e kom pak të vështirë me diskutu para jush. Realisht temat e asaj që janë njofte dhe janë qujtë dhe quhen deep state, një qeveri e nënhije, një qeveri prapa perdes, dhe terma të ndryshme të ngjajshme të cilët e kanë spjegu një dorë në thonjza që i kontrollon ngjarjet, i koordinon fazat, skemat, konfliktet, financat, farmacit, shëndetin publik, çështjen e refugjatëve. Ka fillu qysh nga viti 2005-2006. Fatkeqësisht masi që jam martu, mas një viti që jam martu, më doket me kom të marrë, nuk si jam ka shti në këto fusha të konspiracioneve dhe dekonspirimit. Çështja e historisë, historia e kombeve, Huntingtoni, përplasja e civilizimeve, është janë botime të shumta, Orwelli 1984-ës që më kanë nxit me po një dimension krejt tjetër të asaj që e kena mësuar në shkolla tradicionalisht, që një shtet është pushtu për një interes të caktuar ose është vra filon mbreti për një çështje të caktuar që në fakt libri dhe dokumentet na thojnë ndryshe. Libri, ky botim që keni parajush, na thot historinë të cilën na u është servu nga sistemi arsimor, qoftë gjeografia, qoftë pjesa e historisë, qoftë edhe geopolitika të cilën nuk na e kanë spjegu fare. E aq më pak, ne nuk e kem në asnjë sektor të studimeve spjegimin se si lëviz paraja. Si lëviz paraja. Askush nuk na e ka spjegu formën e paras, rëndësinë e saj. A është ma mirë me rujt në shpe me kursy para, apo me ishti me lëviz ato, apo me investu. Pra, rëndësinë e paras fare nuk na e kanë spjegu. Qoftë në nivelin e mesëm shkollor, apo edhe atë akademik. Mu vjen keq që literaturën
e kësaj fushe, e cila më ka interesu mas shumë se shkollën e mesme kom pas ekonomike, edhe fusha e kësaj fushe, fusha e këtij segmenti më ka shty mandej me u thëllu dhe ma shumë, sepse kohëve të fundit është bo mod me thonë follow the money, ndjeke para. Nëse donë me ditë rëndësin një segmenti sektori institucional, apo rëndësin e një pushtetarit cili do qoftë, ndjeke para. Pra, duke u nis nga më e vogla, e deri tek interesi gjeopolitik global për paran. Si ka mundësi që mes jeta të shërbej me një para, shembull konkret. Si ka mundësi që mes jeta të shërbehet me dikur me monedhën e arit dhe të argjentit, dinar dhe dirham. Dërsa ajo më vonë u konvertua në një monedhë të letrës nga mbretëria britaneze nga fundta, që pushtoi globin. Kush e bori këtë transformin, emrin, institucionin? S'ka. Po mirë, a ka institucion edhe pik kthese që fundta globale të na e shndrohet në një dollar global, dollar amerikan. Pra follow the money. Dhe këto pyetje të cilat i kom parashtru tërkohën vetit, kom marrë dhe përgjigjet interesante. Të përgjigjet interesante, krimin e institucioneve ndërkombëtare. Kujt i shërbejnë ato? Kush janë mekanizmat të cilët e kanë ndërtuar ato dhe e kontrollojnë ato institucione ndërkombëtare? Në favor të kujt shkojnë ato? Pra, këto pyetje nuk kanë shtyr tërkohën mos të na i trehat për me hulumtu, andaj edhe ky botim bile më duk pak dikun 140 kusur citime janë në këtë libër. Është botim mundët të quhet edhe konspirativ, po vetë citimet sa të jëmbo referencat nuk e lejojnë këtë term me u përdorë në këtë libër. Së është dekonspirus. Shembull konkret, e kem, që po di tash cëlla faqe ke, po, e kem flutraket UFO. Por skica e flutrakeve UFO e postuar në literaturën shqipfolse për herë të parë në këtë libër. Askund nuk keni. Është flutraket UFO ose Unidentified Flying Objects, objektet e flutrakeve të pa identifikueshme. Jo, maketa dhe skica të prodhimit nga koha e nacizmit. Nacistët i kanë prodhu. Dhe për çudi, askush nuk e citon as projektin tjetër të rënjes së nacizmit, kur janë rekrutuar të gjithë shkencëtarët nacist për në SBA, përmes operacionit Paperclip. Është operacioni Paperclip, i cili të gjithë shkencëtarët dhe publikimet e tyre shkencore i kanë marrë dhe i kanë transferuar për në SBA. Kreu i NASA-s është Wernher von Braun. Wernher von Braun ka qenë SS Gjerman. Dhe këto askush nuk na ka shpjegu. Pse tash nashta po bona pak kryeneq e arrogant, po pse me na mashtru kështu? Kjo ka qenë pyetja janë. Për teorit e ndryshme, unë i ceka do disa prej sosh,
janë teori me të cilat unë vlerësoj se ka qenë një luftë për kontroll të mendjes. Ka qenë një luftë për kontroll të lëvizjes, të lëvizjeve, të mendimit. Ne patëm sfundi, kohën e fundit 2019-20 dhe 21, koha e pandemisë Covid, kontrolli mendjes, kontrolli i emocioneve, ndani moshat e shtyra, pleqt nga fëmijët, mandej ato, mandej maska, mandej distanca, mandej ato, mandej bus mujna me shku, mandej shumë gjana. Pse ky kontrolli me edhe në fund të doli dhe po del, që ka qenë krejt fake, ka qenë krejt investim për profit të kujt korporatave farmaceutike, Big Pharmas. Po dalin argumente dhe arsye qysh është manipulu mendja jo vetëm një populli. Jo, absolutisht është manipulu mendja e të njerëzimit. Por kanë rënë gracka ata të cilët i kem besu verbërisht. Unë nuk o mujt në atë kohë me i besu. Mandej, masi që unë si besova edhe paku revoltova, edhe me masat të cilat i mori, po dolën që qeveria nuk i mori rastësisht masat. Sepse e provokoj mendjen e zgjume. E zgjuar, jo të zgjume të meqme, jo të zgjuar. Qa bëri? Tha, po i lomi fitneset me punu, po shkolla po i mbylli. Ajo ishte koha. Dhe atëherë unë tash, fitneset me punu, fëmijët e mirë në shtëpi. Çfarë Covid-i, çfarë pandemia ajo. Dhe kjo ishte ajo piknisja me cilën morëm iniciative dhe pastaj organizum me 2, 3, 4, 5 protesta solide që e vlerësoj shumë edhe kohën e asaj qeverie e cila nuk ka ndërmarr masa me na arrestu. Se edhe ajo po del që edhe vetë qeveria e ka ditë lojën, po nuk ka pas mundësi për te i saj me shku. Të ka qenë agent. Nuk e përfil hecën shpi, vjen tjetri që e përfil. Dhe 26 tetor 2021, kryeministri Kurti e thot këto. Edhe i vakcinuar, je bardës dhe shpërndarës i virusit. Kjo ka qenë ajo që unë të paktën i kom besu se qeveria është në dieni të agendës për kontrollin global. Kosova në atë rast edhe një infoshtesë edhe ndoshta s'po du m'ju lodh, pak ndoshta e bëjmë një bashkëbisedim. Kosova është shteti i vetëm në botë i cila i ka fut në podrum 300.000 doza Johnson & Johnson do këtë kanë qenë, vakcina Covid, dozat e para që erdhën, kanë qenë fatalet, si pas teorisë Robert Kennedy dhe të tjerve, kanë qenë fatale, qeveria Kurti ka marrë i ka fut në podrum. Nuk i kalon me u ekspozu në mas. Unë të mirat që i ka pas edhe që kanë vepru nuk muj mi u hin hak. Por mandej plani shko për te i saj. Agenda LGBTQ+, mandej është kjo agenda shtes e cila e rëndon familjen tradicionale dhe një popull i cili është i vogël edhe s'ka ka qik me i dalë oponentës. Prandej, unë vlerësoj që punë kem bo bashk, pa qenë komunikim, pa qenë kontakt me institucionet.
as qeveritare, as me deputet, as me kryetar komunash, as me këshilltar komunal, po se cili e ka bërë punën e tij, që ja ka marrë meja që është mas miri. Unë në atë kohë kom menu që jam të bu një punë të meq me të mirë, po që krejt gati më shpallin edhe në budal në atë kohë. E nisha vetë rënd, të them drejtën, po i besojsha kauzës, se nuk e kom gabim. I besojsha kauzës, çështjes për cilën nuk dojsha me u dorëzu, pra. Kontrollin e mendjes në nivel global. Mu merr mirë që në atë kohë prej Slovenisë erdhi televizioni shtetëror sloven, por edhe pi Beogradit ka ardhur një televizion. Ka marrë intervistat prej neve në Gjilan, prej me personalisht, që është e mundur ju me protestu kundër, po shkoj 2-3 javë, një muj, edhe janë nisi dhe Zagrebi me protestu, edhe në Belgjik, në Bruxelles, kanë fillu dhe ma herët se ne. Apo dhe këtë? Edhe në vaj e shumë. Pra, ideja e këtij libri është pra kjo, që se dia është të bosh kjo. Që të ngrisim pyetje dhe të gjejmë përgjigje në të cilat përgjigje unë kom arrit me kuptu një element shtesë. Se qytetarët përveç kontrollit të mendjes dhe kontrollit emocional në bazat të narrativave të ndryshme të historisë, gjeografisë, politikës, ekonomisë e tjera, i kanë të ndërtuar edhe matricat, si cili person e ka të ndërtuar me matricat e tij që e ka të një rregull për një çështje të matricës që nuk don me e prish. U gabon me prek aty kallët. Pra, më kun ma konkret. Për e Islanikun me sport mundesh me qenë super mirë, son s'kom lidhje dhe se për cjeli. Pra matrita e sportit. Për çështje të historisë, di nashta dhe s'di. Për çështje politike, mpreke, jem shumë mirë për këto tjera që i përmenda. Për çështje politike, mpreke me një parti që unë e des për to. Që ideologjisë më ka pik, matricën e kom ndërtu. Ma ka ndërtu tjetër kush. Çdo dush me dasht. Po gabove preke aty. Unë e dal komplet një personazh këtë jetë. Këtë droj. Nuk jo më ai i debateve të sportit edhe të historisë e gjeografi. Absolutisht. Pra, ndërtimi i këtyne matricave në personazhe, sidomos asaj historike, që unë kom rastis me folë edhe për Skenderbeun, kom pas, gësa dhe këtu në salë, kom që i bacizia që atje është, janë revoltu, mos na e prek se, shikoni, unë vlerësoj që në këtë botë nuk ka asgjë të paprekshme që është nga mishi edhe gjaku edhe kocka. Pra, unë vlerësoj kështu, sepse për të gjitha karaktere duhet me diskutu me i qimë tavoli. Të paprekshëm, unë nuk besoj se duhet me pas të paprekshëm. Turqit e kanë të paprekshëm, Kemal Atatürkun, që në këtë botim, unë dal me dikun 17 referenca shkencore, se familja e tij ka prejardhje hebreje. Dhe hebrej nga Spanja, të dëbuar nga atëherë nga mbreti Carlos i Spanjës dhe i marrë nga sultani për në Perandërinë Osmane, pra Stamboll dhe Izmir kanë qenë dy zona më të mëdha të hebrejve të asaj kohe. Por
Unë jam thirrë në bashkëbisedim nga Fori Turk. Për këtë temë. Nuk është e lejueshme. Ku nuk është e lejueshme? Po nuk është e lejueshme në Turqi. Po. Në Turqi në është apo në Kosovë është. Edhe nuk kem çka e diskutojmë këtë punë. Ju që keni dëshmi se unë e kom gabim, dalim i publikojmë, ulemi, unë dëshmitë e mia, edhe ju të jujat, edhe jemi dakord. Nëse unë dal fajtor, unë kom borx obligim publik. Për ndryshe, mbetet kjo që është. Pra, edhe të paprekshmën thojza, e kem prek. E kem prek me argumente, jo me i poshtru, jo me nënçmu, jo me degradu, jo me ngrit revolt, jo, absolutisht. Me pasqyru realitetin, sepse na e kanë shtremu. Nuk po du me trashëgu një mësim të shtrembëruar edhe tek fëmijët e mi gjeneratat e reja. Po, unë kërkoj falje se mos e zgjata pak. Faleminderit shumë. Në krah të djallit e kom doktore Kremin, i cili e ka borç me na i thonë dy fjalë që na ka ardhur pi Belgjikës, pi Brukselit, veç për çet botim, edhe të paktën një përshëndetje, doktor. Patjetër. Përshëndetje të gjithëve. Edhe pse kam respekt shumë të madh, po edhe ma respekt që kam pas raste me u pas thirrje nga realiti. Unë nuk jam një orator i zellshëm, edhe pse këtu kam përfunduar shkollimin, por një kohë gjatë kam në Gërbet ose në Mergim. Atje me thënë drejtën për ju tregoj pak sa për të qeshur, një vajzë e imja më thotë çdo herë se nuk kam kontakte shumë me shqiptar, kam punë me laboratore, me hulumtime, me ato, edhe rrit ndoshta me ditë ose javë pa fol me askënd. Kështu që thotë si fol, të flas me vetveten e me Zotin. Edhe po them faleminderit edhe një herë që kam pas këtë ftesë. Unë thojnë edhe një fjalë që rastësi nuk ka në botë, koincidencë, për këtë thonë se rastësisht nuk kemi njoft me Arianitin, shoqërit ose shokët e mirë edhe njihen në kohë të vështira. Kemi pas rastin në moment të caktuar, në një kohë të caktuar, në një vend të caktuar, jemi takuar me Arianitin. Ka qenë faktikisht momenti i pandemisë ose 2020, ku rastësisht kam parë në një emision dhe me thënë drejtën më kuaroj shumë dhe me një herë kam thirrë. Unë isha edhe në atë kohë edhe unë në zonë me punë tjera, dhe pëse unë jam njoh si mirë në mjekësi, jo në politikë dhe jo në këto çështje tjera. Dhe me njëre njoftu e thira për një arsye, apo kupton, sepse Arianiti kishte drejt në shumë aspekte, por në një aspekt kishte shumë drejt se ishte edhe një tavolinë me shumë doktor tjerë, që mua ju mprekur shumë keq, apo kupton, mua me keq shumë për mjekët dhe kolegët e mi, që i qitin në nivel shumë të ulët, edhe pse ndoshta nuk ka qenë nevoja, ose ata janë të përgatitur, sigurisht në aspektin se nuk kanë mujtë me përfundu shkollimin në atë mënyrë, mirë po i qitin pozitë më të ulët sepse kishte drejt. Njëri kur ka drejt, atëherë besoj që edhe dituria nuk i mungon në atë moment, se ishte shumë i përgatitur, dhe në atë moment kam pas kontakt me Arianitin, nuk vës gjati edhe shumë. Dhe kështu kemi kontaktu, jemi mundu të bëjmë një sensibilizim të njerëzve në atë kohë që ka qenë shumë kohë e vështirë, edhe në atë kohë unë kam pas informacione shumë maja, sepse kam njoft njerëz shumë të rëndësishëm, ndërta është edhe Robert Melone, është ka qenë personi që ka parë zbulimin ose e DNA-s ose mRNA-s e vaksinës, është një vaksinë që është tonë për respekt për çështje tjera është formu ose është hulumtu dhe ka ndodhur që tjetër kush e ka marrë në duar dhe e ka keq përdorur. Mirë, por në atë kohë kisha një uri dhe desha që një uri të mia mi nda dhe me kolegët e mi në universitet, në fakultetin e mjekësisë, profesorat e mi, për keqardhje nuk kam pas me asnjë
përkraqje ose një mendim pozitiv. Me Arianitin jemi të taku për këtë arsye që njerëzit, sidomos njerëzit që nuk janë të informuar, dhe është e arsyeshme që njerëz nuk informohen për arsye se nuk është profesioni i juaj ose njerëzve profesor apo njerëz punëtor ose njerëz në arsim ose kanë profesionin mjekësor. Ky nuk e ka pas prap profesionin e tij, mirë po dëshira dhe vullneti dhe motivi për me bë diçka mirë, apo këta e ka shtyp lexoj edhe të hulumtoj në këtë çështje. Mos më gjata shumë, jemi taku me Arianitin, me shumë respekt, kemi biseduar, kemi shkëmbyer mendimet, edhe me të drejtën e njoh sikur me pas qenë unë i Gjilanit ose ky i ushtrisë, edhe pse në moment caktuar për më një herë kemi hapur në tavolinë. E kisha thënë dy fjalë që Arianiti si nivel është në nivel shumë intelektual, është një intelektual që edhe lexon shumë, por edhe thot ata që thot. Në aspektin njerëzor ose të formimit është një person shumë i sinqert, edhe këtë e ka mujt me vërtet unë këtë kohë, se kemi pas punë me Arianitin. Edhe në momentin tjetër është një njeri ose një person i formuar dhe ka një temperament shumë të fortë. Kjo do të thotë se Arianiti nuk zmbrapset nëse thot diçka aty rrin. Jo që është gabim, po është shumë i sigurt. Kjo tregon se Arianiti ka vetbesim edhe është shumë i sigurt se në ato që thot. Kuptohet që në aspektin profesional është i përgatitur, i ka të dokumentuar me fakte, dhe unë e lidh edhe një punë se nuk jam orator shumë, edhe më dhoni e ka pak disa gjeste që të nxen pak si defasia. Në më tas që aja se keme njëftare dhe pak, po ju me foj, se isha përgatit pak ma mirë, po lidhën e një profesor që e një kam shok në gusht, edhe ajo është në të drejtën, po i uroj suksesin liber, se Matias Desmet është profesor i psikologjisë, po është në Universitetin e Gjendit, e ka marrë librin 3 vije për herë parë. Edhe në të drejtën 100.000 libra e ka shqip për një muj. Në shta 150 i shetë Arianiti, nuk e di. Edhe në atë libër vetëm një fjali është shumë në rëndësi, edhe në aspektin e formimit në psikologji, por edhe në aspektin fetar, aty nuk po flasë për fejtë se kemi të hoxhallarë, s'këtë me përzi, por në aspektin psikologjik është masa formimi i masës. Formimi i masës, ku që kupton bëhet me disa mënyra, mënyra e parë është paniko, mosbesimi, besimi i humbur, dhe shfrytëzimi i momentit caktuar në një fazë caktuar, si për shembull kanë qenë në atë moment ka qenë pandemia, tash në kohët e fundit janë luftrat, problemet, terrorizmet, çdo ku në botë. Ajo shfrytëzohet për me manipulu masën. Masa manipulohet, masa është për 80% çdo kohë. 10% që 5% është shumë i vetëdijshëm edhe ai e manipulon pjesën tjetër. Ajo është në rëndësi që ka po du me thonë që Arianiti në atë kohë është mundu që ai 10% që në të drejtën as 10% që s'ka qenë, po është 5%. Se njerëz aq shumë sigurohen me vitet tona përgatitet kjo punë, sa ty t'jap përshtypje që në momente caktuara kjo është kryesori edhe këti i besojmë të gjithë. Ne do të bëjmë për këtë, për shembull fjalia ka qenë vaksinuo për tjerë, për shembull, apo të tamam, mirë po ose të bëjmë një kohën e nazizmit, eja për punë të partisë punës që ka qenë atë kohë, të bëjmë për popullin gjerman, eja me nacizmin, ose bashko me njerëz të tillë, ku 80% nuk kanë qenë njerëz që e kanë bërë punë, po i kanë bashku masës për 3 gjona, paniku, problemi edhe besimi tyne edhe faktikisht manipulimi tyne. Këty njerëz janë të manipuluar në atë aspektin e masa formimit të masës, edhe aty ka qenë pika e motivimi i Arianitit edhe shumë tjerë, nuk mund përmend, por në po flas se është sot koha me fol për Arianitin, edhe e fundit është që në të drejtën është shumë e rëndësishme, po du pak me dhënë edhe një kompliment që njerëzit të cilët nuk e njohin realitetin, apo kupton ata njerëz ose në të gjithë jetojnë ndër hipnozë. Njerëz nuk e njohin. I ka hap rrugë realitetin, edhe pse është i dhimbshëm realiteti nga njerë, atëherë më mirë është me thonë se sa me jetu me ëndra. Unë nuk kisha me zgjatë më tepër, vetëm me uroj sukses, le të vazhdojmë kështu, përkrahjen e time ka pas çdo herë do ta ketë, sepse e njoh Arianitin, ja vlen me poshtë të gjatë.
Faleminderit për Faleminderit doktor. Doktor, faleminderit shumë doktor. Kram, edhe një dy fjalë i them. Patjetër. Mos mi me të poshtë doktorit. Edhe audiencës, po të gjithë atyre që na ndjekin edhe live. Ky libër edhe ky event që tash ti thojnë. Ky iftar, kjo ngjarje është e sponsorizuar komplet nga miqt e mi, shokët, dashamirët më të ngushtë që pjesa dërmuese tyne më ka thonë Arianit mos ta përmend veç krypun, hec, e dim mjetin tënd, e dim angazhimin tënd, hec. Për çdo dhe këtë pjesën tjetër s'po du me përmend të atyre që nuk më kanë obligu, andaj u kom bërgj, duke u nis nga doktori dhe të tjerët me rend të gjithve për këtë mbështetje financim shkurt. Njerëzit kanë dhonë ka 500, ka 1000 euro për me ardhur deri te kjo libër, edhe ato me një status që kom qit në Facebook, ka lajmëruar që unë se kom prit gatishmënin dhe besimin që e kanë ndaj meje dhe kërkesave të mia, po thonë modeste se s'janë për Arianitin, po prap janë për masa. Kështu që unë falenderoj edhe doktorin edhe të tjerët për ndihmën që na e kanë dhënë. Vërtet mu jam ja dhënë fjalën edhe dikujt tjetër që ka dëshirë me na folë diçka lidhje me konspiracionin, lidhje me Arianitin, lidhje me librën, por diçka dua të tregoj. Aktualisht e kema pasur që përdodhin protestat jashtëzakonshme në Serbi. Që informacion e kema diskutuar me Arianitin në mars të vitit 2024. Dhe në 15 mars të vitit 2025 ndodhen protestat që ndodhen. Është jashtëzakonisht e rëndësishme me po edhe një dritare ma shumë, pra, le të themi me posat syrin ekstra në ngjarje, sepse në qoftë se fokusoheni me i po ngjarjet pak ma ndryshe, keni me vrej që një pjesë e madhe e medjave ka mundësi që funksionojnë në kuadër të hipnotizimit të masës. Madje për me plotësu pak për juve krejt që doni me marrë informacion edhe cilat janë format se qysh hipnotizohet masa, tipping point. Malcolm Gladwell e ka shkruar në libër, i cili e studion si cili gazetar, edhe tregon pastaj përmes kreativitetit që e shen atë libër, e shfaqën storje edhe impaktin, domethënë të me shtri impaktin. Kaq kisha mujt me shtu saj për këtë Arianitin, për ndryshe unë e shoh shumë persona që janë shumë admirum edhe shumë mëdhej këtu, kisha edhe marrë fjalën të marrë parasysh edhe moshën tam, po jam shumë i lumtur që me shfrytëzu rastin, mikrofonin me dërgu te kushdo që jo prej juve që dëshironi më folin. Mirë, atëherë diskutime me qoftë se kërkush nuk do me marrë fjallën, mujna me vazhdu edhe këtu në tabelin, por më intereson me ditë edhe prej te e manë me pas një mendim për shumë arsye. Një prej arsyeve cilën të kisha pas qef me marrë mendim prej te për këtë libër është sepse mendjen time ka disa pika që te dhe Arianiti bashkoheni. Po kështu në realitet nuk e di se cili është kontakt juaj, cili është raport juaj, po dhe realisht cila është informacioni lidhje me Arianitin, po edhe me planin e madh që unë me vërtet ja kisha sugjeruar me pas të cilin dorë në vetë. Nëse ka mundësi me ja kalu. Më duket është hera parë që fizikisht takome me Arianitin. Kemë kontaktu një herë ose dy herë përmes telefonit. Sa i përket librit nuk është mundë me jep pjegim ose interpretim diçka përveç asaj që i ndëgjova deri tash, se as nuk kam pas mundësinë me lexu edhe as me u marrë me këtë fushë. Por një pjesë
të asojna që po besoj që edhe ti menon që na bashkon është pikërisht çështja cilën e dyshojmë të agenda të caktuar, cilat janë pjesë e projekteve të caktuara ku për mendimin tim kanë qëllim kryesisht sulmin e qendrës njerëzit. Unë këto fusha të cilat është fokusu ma shumë Arjaniti nuk është kom shumë njohuri edhe që kom hi me u marrë shumë, mirë po të çështja që tashmë blihet edhe publikisht, sidomos të çështja apo agenda që për mendimin tim fatmirësisht po shkon drejt fundit edhe ka ndryshu ky trendi i përhapjes agendës kundër familjes ose pro LGTB. Në këtë pjesë që mas ne këto ndërlidhen shumë fusha dhe kanë shumë përbashkëta në së cilën ato që mund të njihet pak si e panjohur, por kjo është një pjesë, nuk e di sa e ka përfshi Arjanitin në këtë libër, por është një pjesë e cila ka financuar dhe ka shpenzuar shumë. Dhe është përdorur jashtëzakonisht shumë prej agendave të ndryshme për me ku kanë arrit dy qëllime. E para cënimin e identitetit, integritetit dhe qenies njeriut, por edhe përfitimet dhe të mëdha materiale të kanë arrit me i bë dhe ndryshimin e rrjedhave globale. Po e them që është një fat i mirë që ky trend ka filluar me ndryshu në aspektin global, edhe ka filluar me reflektu nëse shihni sidomos këtë muajin e fundit edhe aktivitetin e tyre në Kosovë është minimal. Domethënë vetë një ndalje e një burimit ose një qeshmës që ka ndodhur prej USAID-it, kemi më njëherë ndërprerje të gjitha aktiviteteve në vendin tonë, edhe pa pas direkt të fillu vetë prej qeverisë, prej institucioneve, por edhe prej organizatave të cilat janë marrë në këtë fushë. Është interesant, është mirë që me pas njerëz që merren me hulumtime të tilla që mundohen me argumentu. Këto fatkeqësisht shpesh herë agendat e caktuara arrin me kriju një çasti besimi që njerëzve me YouTube si diçka që është e pathyeshme dhe që nuk bën me ju dal asnjëherë boll aty sepse shkatërrohesh edhe por që në secilën luftë për me pas fitore duhet me pas qëndrueshmëri, edhe çdo herë ata që kanë qëndru në luftën ndaj të keqës kanë fituar dhe kanë me fitu. Kjo është çka unë kisha mund me diskutuar. Faleminderit shumë sukses Arjanitit. Faleminderit. Projektet e tina. Faleminderit. Gati e qoj dorën që t'jeve më okët. Po? Ma me të njëri. Gjende, fillimisht Proja dhe pak. Dhe qa proja? fillimisht falenderojmë Nikoqirin për ftesën. Ndryshe nuk është ftesa e parë që e marrë prej Arjanitit, ne kemi pas ftesa edhe më serioze, e sigurisht ato ftesat serioze kanë për që sot ne ta kemi një libër, një kuriorizim të punës dhe të aktivitetit që Arjaniti e ka pasë ndër vite. Me Arjanitin jemi taku gjatë pandemisë, ka qenë viti 2020, ku është shkaktuar një panik shumë i madh tek qytetarët. Ne e dim atëherë, besoj që shumë pak njerëz nuk e kanë harruar se cili ka qenë dami të cilin ju është shkaktuar qytetarëve. Unë e konsideroj për agenda të caktuara, për bizneset të caktuara, tër ai trishtim, tër ai marifet, ta themi në tojza që është shkaktuar qytetarëve, vetëm pse askush nuk ka guxuar prej pushtetit atëhershëm me dal edhe me kundërshtu. Punën si Arjaniti e kanë bë edhe të tjerë jashta teritoreve tona, jashta vendeve ku ka shqiptarë. Mirë po, ta them Arjanit me atë bindjen kategorike se jemi një prej të parëve në territorin e Republikës Kosovës
që keni trajtu temat e tilla me guxim më të madh. Kur them literaturë, sa i përket asaj që qytetarët në botë nuk munden me lexu, është literatura më e guximshme. Shkruash sot diçka që nuk guxon dikush tjetër ta shkruaj, është një guxim shumë i madh. Unë të përgëzoj për këtë punë, e di që punimi është serioz, vetë fakti që janë dikun mbi 160 referenca tregon se libri është punuar me seriozitet. Ne, unë si avokat, edhe si pjesë e institucioneve, çdo herë kam tentu që qytetar t'i vu para një realiteti, t'i vetëdijsojmë qytetarët e asesi t'i manipulojmë ata. Ka qenë te përsëris edhe herë pandemia, ajo që na ka prek më së shumti, ju e dini atë shumë është kriju panik tek qytetarët. Sa që fillun t'i ndajnë njerëzit në të vaksinuar dhe të pavaksinuar. Një ndarje e tmerrshme. Kemi pa edhe vendime edhe në kombi, edhe në transport publik, mos mu leju njerëzit këtë shkaku se nuk është i vaksinuar. Po besoj që puna Arjanitit ka me vazhdu tutje me angazhimin që ka pas deri tash, me seriozitetin që ka pas, shumë prej temave i ka trajtuar dhe po dalin të jenë të vërteta. Andaj miku im, vetëm vazhdoni punën, sigurisht që thirrjet tuaja në të ardhmen kemi mi u përgjigj ashtu që kemi përgjigjur. Faleminderit shumë avokat. Faleminderit. Po kryetari. Po, përshëndetje për të gjithë. Natyrisht që për brandin e librit dhe për autorin në mënyrë të veçantë dhe bashkëpunëtor, që keni bë për me dalë në dritë ky libër. Për librin nuk mund të flas natyrisht se librin nuk e kam pas në dorë, sot po e shohim. Po për çështjen edhe mënyrën se si rezonon Arjaniti, mund të flasim se cili prej nesh, sepse ne kemi pa në paraqitje televizive jashtëzakonisht shumë herë në një fush shumë të rrëshqitshme, unë kisha me thonë, e cila është eksploru fare pak, sidomos në mediat edhe në përgjithsisht në opinionin tonë publik, dhe unë e përgëzoj për votimin, e përgëzoj për rrezikun që e ka marrë mbi supët e veta Arjaniti, sepse sa herë i shkel kufit dhe hyn ka e panjoftuna, mjaftueshëm për masat, atëherë rrezikon me u shigjetu kritika tek nis. Sot na mund ta kritikojmë për aspektet që i ka publiku në për studio televizive dhe ndryshe në për jetat sociale Arjanitin, po për librin jo. Libri tek sot e nis jetën e vet. Dhe ky libër mbasi që të merret edhe të lexohet kujdesshëm nga ata që kanë kurreshtin për me lexu, tek ka me u kritiku libri, edhe tek ka me e marr, sigurisht edhe Arjaniti, autori dhe ata që e kanë ndihmu Arjanitin, kanë me e marr mësimin se a ja kanë qëllu në shumicë këtu, ose që ja kanë qëllu në shumica diku ka midiski. Edhe botimi i arshëm i këtij libri dhe i librave të tjerë të Arjanitit sigurisht ka me qenë ma kvalitativ, sepse nuk ka libër patmeta. Po unë i shmoj shumë gjithë ata që e marrin mundimin me shkru libër. Me shkru libër do më thot me investu kohë. Me shkru libër do më thot me investu personalitetin tonë intelektual në libër, sepse libri është një dije për mu, një dije sistemume. Kemi na plot njerëz të ditën, din gjithçka. Po
po nuk e kanë dijen botë të sistemume, nëse i qetë që shtu në për do diskutime, e kanë krejt fragmentarizume dhe nuk din fort me strukturu dhe me të thonë diçka. Po libri kur bëhet, libri dale nga dale, e merë formën e vetë edhe bëhet një dije e strukturume. Kështu që ka me pas kritik, ajo që unë sonë të kisha dashur me marrë një përgjigje ma koncize prej autorit dhe të gjithë neve të tjerëve, do të ishte kjo deep state. Kjo deep state të na nga masa e madhe e qytetarëve nuk kuptuhet. Çka është ajo deep state? Është përmend fare pak, ndoshta alieniti dhe ata që merren me këtë fushën e konspiracioneve e kanë përmend pak më shumë. Përndryshe unë 2 herë e kom lexu në publikime. Edhe e kom dëgju prej mediave. Ne, kur e patën ndalë ish presidentin, që u shpalloj akta akuza, dikush prej gazetarëve tanë, në Evropë, sa e di une, ka pas voç ashtu një farë kolumne edhe pa thonë që reagoj deep state. Reagoj deep state dhe e ndalën. Presidentin edhe mandej mori krejt, ajo puna ti mori një kohë tjetër. Dhe e kom dëgju prej Aleksandar Vučić, prej presidentit Serbisë, i cili opinionit vet i thoshte jo larg prej këtij momenti, që ne jemi, që e ka zanat me thonë shpesh, ne jemi vend i vogël, ne jemi vend i pafuqishëm, na nuk determinojmë geostrategji, politikat mëdha e tjera, me një fjalë e pa të thonë, ajo është regjistrume, fatin ton do ta përcaktoj jashtë të quajturit deep state. Tash është mirë me na shpjegu çka është kjo deep state, se dishysh mu ka ras menja që edhe këtu në këtë mikroshtetin ton ka vepru një farë deep state. Faleminderit. Faleminderit kryetar shumë. Në fakt unë ju paralegrova që kom emocione në fillim të fjalës teme. Se e nisa me planin e madh deep state dhe dola se di as vetë ku dola tani. Kështu që ishte tash kryetari po më qet nudhe, faleminderit shumë kryetar, avokat, faleminderit për fjalën e deputetit Madramanit, gjithashtu faleminderit. Deep state në fakt është një shoqëri s'mujme me i thonë kryetar. Janë familje të ardhura nga rajoni i ndërmjet detit të Zi dhe liçenit Kaspik. Janë familje me prejardhje selçuke, turkmene, të cilat e kanë përvetësu besimin hebrej, se në kohën e Gjingis Khanit kanë ardhur drejt pushtimit të Evropës për në alë që aty. Në aspektin abrahamik apo fetar shpjegohet edhe krijimi i barierës Dhulkarnejnit. Është ndërmjet detit e Zi dhe liçenit Kaspik, ka dhe referenca që kom përmend në libër, sepse libri është edhe një karakteristikë e librit është që libri është i ndërtuar në dy fusha, në konceptin politik dhe shkencor, po në anën tjetër ka dhe konceptin edhe shpjegimin fetar, abrahamik, biblik dhe kuranor, jo vetëm të njënit besim abrahamik, pra të dyjave. Dhe është punu me kujdes shumë të madh, duke mos dash me dal jashta kornizave edhe gabimeve që mandej mund na u njoftë dhe si gjynake. Pra deep state është kjo familje cila pas barierës depërton drejt Europës, sepse nuk mundet me ardhë drejt lindjes së mesme, drejt Jerusalemit, se gjithmonë qëllim final Jerusalemin, bariera e ndërtuar e ka shty që me marrë kahje, me mësil rreth e përqarë botës me ardhë sot në Jerusalem.
sot, sepse jemi në kohët e, unë vlerësoj që jemi në kohët e fundit, kur faza e deep state-it, kryetar, e cila mas pari e ka familjet Rothschild dhe Natur, Rockefeller, JP Morgan, Soros, shumë familje, 12 familje gjithsej, që janë selçuke, preardhje nacionale selçuke, kodi gjenetik është në libër i tyre. Do thonë s'kom lënë me gabu fare, as me u marrë në përgoj që jo kështu ashtu. Pra kodi gjenetik i tyre është kod gjenetik selçuk, pra jo turkmen, me preardhje të besimit të përvecuar hebrej, të cilët janë zbarku mandej në Gjermani, në landet e Gjermanisë, në ato krahinat e vogla, dhe nga mbreti i Hesenit e tutje fillon me korruptimin edhe Fajden, edhe Kamatën, edhe senet e çmueshme me deportu edhe në për kancelari deri në Britaninë të Madhe. Pra, kjo është ai deep state i cili e ka shtjell botën prej Gjermanisë, Britanisë Madhe, madje ja ka dhënë pushtetin pas Britanisë në 45 e Amerikës, dhe mbas vitit 2000 këndej ne po e shohim edhe një ekspozim që tha Emani me agenda të ndryshme për të devalvu vlerën evropiane dhe perëndimore. Dhe ky deep state e ka qëllimin final duke poshtë vlerat evropiane perëndimore me kriju bazën dhe me ngrit bazën e tretë në Jerusalem. Zoti ju shpërblet, faleminderit edhe për vëmendjen edhe për ndoshta edhe mundin me na ndëgju të gjithëve me këto teori të mundimshme. Faleminderit shumë. Zoti ka bull gjithëve.